Zoti Murseli, menduam që koalicionet ishin të përfunduara, palet kishin zbritur prej kosh në teren, megjithatë surprizat nuk mungojnë. Nuk e di nëse gaboj kur them kreu i Aleancës për Shqiptarët, Maqedoninë e Veriut, Ziadin Sela i është bashkuar në një koalicion parazgjedhor Ali Ahmetit nga BDI, ndoshta për të rikthyer pak në vëmendje të shkuarën politike mes të dyve, të dy kryetarë të partive shqiptare, dhe çfarë i bëri bashk tani? Por kur them nuk e di nëse gaboj apo jo, Ziadin Sela është kryetari Aleancës për Shqiptarët apo jo, sepse çështja me sa di është në gjykatët e tovës apo jo? Për këtë çështje aq sa dini ju di edhe unë, sepse çështja është në gjykatë tani dhe është ajo problematika e vulave se kujt i ka takon. Dhe me thënë vullat e Aleancës për Shqiptarët, i takojnë kreut që ishte, dhe me thënë, zotit Armen Taravari dhe njëkohësisht kandidat për president të shtetit, apo Ziadin Selës. Është një histori tashmë e njohur ndër Shqiptarësht që kur bën fraksione, pastaj bëhet luft për vulla. Por kjo është, dhe me thënë, një qështje kret tjetër nga qështja të themi e politikës në madhe, cila për zhvillohet në këtë prak të nisjes e fushatës para elektorale, e cila mos gaboj për disa ditë, 2-3 ditë, fillon edhe zyrtarisht, dhe me thënë, për zgjedhjet presidenciale në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe tani kemi faktikisht më shumë kalkulime numrash se sa kalkulime, dhe me thënë, të politikës në një mend idealiste, do të thoja, dhe dhe me thënë, partitë politike kanë bërë koalicione mes tyre. Ne kemi tashmë dy tabore të mëdha, taborin i cili është i quajtur si tabori pro-evropian apo fronti evropian, i cili ka përfshirë në vete disa parti politike, të cilat njihen që edhe historikisht kanë qenë kundërshtare të ashpra njëra me tjetrën. Ne duhet të mos harrojmë se zoti Ziadin Sela u formua si parti pas ndarjes së tij nga zoti Mendullthashi, pra Partia Demokratike Shqiptare, dhe tani ata që të dy janë në koalicion bashkë edhe me zotin Alian Meti, bashkë edhe me një parti të romve, të minoritetit të rom, bashkë edhe një parti tjetër turke dhe kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër kemi një opozit të bashkuar, e cila mbështet zotin Armen Taravari për president të shtetit, e cila është formuar kryesisht, dhe me thënë, nga parti politike shqiptare, nga Lëvizja Besa këtu, nga Aleanca për Shqiptarët e Armen Taravarit, të themi këshu, nga Lëvizja e zotit, Lëvizja politike e zotit Izet Mexhiti, i cili gjithashtu, dhe me thënë, u shkëput nga Bashkimi Demokratik për Integrim, kjo si një njohje, dhe me thënë, fillestare, edhe ndaj opinionit publik në Shqipëri, mes për krijimin e disa koalicioneve, do të thoja unë, jo të natyrshme parë në ideologjinë politike gjithnjë. Zoti Murseli, para se të ndalemi edhe tek ajo se çfarë i bashkon apo çfarë i ndan palët, Ali Ahmeti të bën përshtypje, prej vitesh e shohim edhe në fushata, BDI-n e kemi cilësuar edhe si faktor shtetë formues, qeveri formues, sepse gjithë një ka luajtur rol duke bashkuar votat me njërën apo tjetërën parti për të formuar qeverin. Këtë herë kërkon koalicion parazgjedhor dhe ftesën e ka patur të hapur për gjitha partitë shqiptare për këdo që ka zgjedhur më pas edhe ti bashkohet. Kjo do thotë që e ndjen BDI-n më të rrezikuar në këtë zgjedhje, apo largimet edhe nga radhëve të BDI-s e bëjnë që të ndihet ndoshta jo favorit në këtë zgjedhje dhe BDI pas më shumë se 20 vitesh në qeveri mund të dalë në opozitë? Shife, unë nuk do të cilësoja a ndjerë BDI e rezikuar apo jo, sepse normalisht që se cila parti politike shqiptare të fitoj, ato në programin e tyre angazhohen, do me thënë, për një status më të mirë të shqiptarëve. Unë tash këtu shoh disa gjëra, e cila e para është, do me thënë, që qeveria e radhës do tjetë qeveria e ndryshimit të kushtetutës.
Unë këtë e shoh, sepse ndryshimi i kushtetutës është si një parakusht, do të thonë dihet e kemi diskutuar, për integrimin apo për çeljen e negociatave të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Dhe aty duhet të inkorporohet edhe pakica bullgare. Unë do t'i prek për shkak gjërave negative, gjërat pozitive që janë, do të thonë, në këtë fushat para elektorale, sepse maksimalizohet vota shqiptare. Që do të thotë se tani më do të kemi më shumë deputet shqiptar, sepse të dyja janë të ndarë në dy tavore. Nuk humb, do me thënë, vota shqiptare, sepse këtu votohet si pas sistemi të Dantes, dhe sistemi i Dantes që i merë, do me thënë, partia më e madhe, partisë së vogël, kjo do të thotë, për në mendimin tim, se jemi afër ndryshimeve kushtetuese dhe se Maqedonia në parlamentin e arshëm do t'i bëjë ndryshimet kushtetuese. Sepse, aq sa ndikon Rusia, do të thonë me ndikimet e saj, të themi edhe të mos e egzagerojmë aq shumë, sepse nuk do t'na vijë edhe t'na qeverisë Rusia këtu, aq ndikojnë edhe vendet evropiane, të bashkimit evropian, do të thonë, bile edhe më shumë, me politikat e tyre. Dhe unë mendoj që shtri Shkrirja e ndikimit të vendeve evropiane mbi vendet e Ballkanit në tërsi dhe në këtë rast mbi Republikën e Maqedonisë së Veriut ka bërë që të maksimalizohet vota shqiptare, dhe kur dihet se nuk ka asnjë shqiptar që është kundër, dhe me thënë, integrimit të vendit në bashkimin evropian. Pra të gjithë shqiptarët më bështesin, dhe kur do të kemi një numër më të madh të deputetëve shqiptar, atëherë do të jetë më lehtë arritja e 2/3 të votave, aq sa kërkon, do të thotë, ndryshimet kushtetuese. E para, kjo është gjëja pozitive, dhe e dyta që partitë politike shqiptare tashmë janë ndarë në dy tavore të mëdha, e cila gjithashtu mendoj se është pozitive. Do të kemi gjithnjë një pozit dhe një opozit, me shpresën që mos të përshohen në të ardhmen, e cila, do të thonë, ndarja në dy tavore të mëdha dhe forcimi i dy partive politike të mëdha është mjaft pozitive për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, sepse gjithnjë kur kemi një opozit më të fort, ajo gjithnjë është më fuqishëm korrektor ndaj politikave të pushtetit. Pra këto janë dy çështjet pozitive nga kjo fushat, duke mos anashkaluar gjithashtu edhe çështjet e ndryshme negative, si thash unë, do të thonë, edhe koalicionimet e panatyrshme ideologjike mes partive politike. Të panatyrshme, megjithatë sot kemi në të njëjtin koalicion Ali Ahmeti me Ziadin Selën, Ali Ahmetin dhe Mendu Thaçin. Kam patur këta dy të fundit pak të një marveshe bashkëpunimi shumë vite më parë, thua e se 20 vite më parë, i rikthehen për sëri tani. Si është komentuar, si është parë, apo politika apo nga të regonë si në Tiranë që edhe në Shkup vështirë të flasim për moral politikë? Është mjaft e vështirë të flitet me të vërtet për një moral politik, sidomos kur tani edhe në shkencë, do të thënë, shifet se edhe jeta jonë reale, por edhe ajo politike është personalizuar, është individualizuar, dhe ndoshta çështjet, do të thënë, edhe nuk ka ambicie të studiohen mirë, por edhe miren edhe si çështje personale dhe jo si çështje kolektive, sepse politika ne duhet ta marrim si një përgjegjësi sociale dhe si një përgjegjësi kolektive dhe jo si një ndryshim i jetës tonë, pra jo si një personalizim i saj. Tani kur flasim për ndryshimin e kushtetutës, atëherë frika ime është tek, do me thënë, shmangja e apo defaktorizimi i faktorit shqiptar. Të them të drejtën, do me thënë, ky koalicionim i cili është bërë edhe me pakica tjera, edhe pse duhet ndihmuar, sepse janë të marginalizuar, si për shembull Romët dhe Turqët, mua më duket se defaktorizon kombin shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nga njëra anë, dhe nga ana tjetër, para lajmërimi, edhe i presidentit aktual, dhe njëkohësisht kandidatit për president, Pendarovski, dhe mbështetja e këtij paralajmërimi edhe nga disa parti për krijimin e një kushtetute qytetare, mua më duket se gjithashtu defaktorizon, do të thonë, kombin shqiptar. Dhe është krijuar përshtypja se të gjitha tematikat kombëtare shqiptare në Republikën e Maqedonisë janë konsumuar dhe se të gjitha temat që kanë të bëjnë me kombin shqiptar këtu janë zgjidhur, gjë që nuk është e vërtetë.
Po të ishte një kushtetute, kushtetutat, ne duhet, do me thënë, unë kam thënë që më herët se nevojitet edhe një grumbull ekspertësh që të studiojnë kushtetutën. Bile-bile edhe, do me thënë, nga faktorët edhe të Shqipërisë, nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, edhe nga Akademia e Shkencave të Kosovës, sepse kushtetuta e Republikës së Maqedonisë së Veriut e bërë në vitin 91 pas pavarësisë së saj, është bërë pa votën e shqiptarëve. Kjo duhet të dihet, do të thonë pa pajtë e shmërinë e shqiptarëve. Dhe prej kushtetutës rrjedhin të gjithë pabarazitë sociale të shqiptarëve në këtë shtet. Dhe tani nëse ne pranojmë këtu se të gjitha çështjet shqiptare janë zgjidhur, atëherë ne futemi në një çështje krejt tjetër dhe mjaft të komplikuar, e cila nuk do të anashonte askund veç një përzierje edhe të politikave, edhe të moralit, edhe të ideologjisë, dhe gjithçka që ne do të humbim në këtë sferë e shqiptarët do të ishin pa rrugë dhe pa zgjidhje. Sepse në të vërtet nuk kanë mbaruar ende. Do të thonë, ne kemi fenomenin më shqetësues në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që është ikja e shqiptarëve. Edhe po që se i merrni edhe statistikat e Instatit, që janë, rreth 700.000 ose 800.000 shqiptarë kanë lëshuar vendet. Pse them shqiptarë? Sepse aty që janë 800.000 njerëz, por nëse i merrni statistikat e Instatit se prej cilave qytete më shumë kanë ikur, atëherë do të shihni se kanë ikur nga Tetova, nga Gostivari, nga Struga, nga qytetet e banuara me shqiptar, që do të thotë se pjesa më e madhe e rinis tashmë është në Bashkimin Evropian.